zotëri të drua dasmorë, i përshëndetje dhe nga i zoti i shtëpisë, zoti Rustem Masreku, për të gjithë juve, emën për emën, me dorën zemër, mirë se keni ardhur në bavë si qef. Përshëndetje shumë speciale shkon për miqtë e ri, juron mirë se ardhje e përhaj një shansia. Me një duatë rëkidje, dëftojmë grupin e vallëve të Malësirës Gjakovës, Dardanis Tropojës për program Shpresat Menia. Faleminderit!